Austria do të ndimoj Shqipërin për të fituar përvoj në fushën e sporteve dimërore. Kjo diskutua gjatë një takimi që pati të martën ambasadori Austrisë në Tiranë Christian Steiner dhe presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar Fidel Ylli. Gjatë takimit, zoti Ylli e njohë ambasadorin Steiner me arritjet që ka pasur së fundmi Shqipëria në organizimet sportive, duke veçuar finale në Conference League dhe kampionatin Europian të peshngritjes. A i tha se aktualisht Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar po merret me përgatitjet për lojrat mesdhetare, që do të organizohen në Algjeri nga 25 qershori deri më 5 korrik. Shqipëria do të marrë pjesë me një delegacion prej 50 atletësh. Ylli tha se për këtë event sportiv, pretendimet për medalje janë kryesisht në sportin e mundjes, peshngritjes, boksit, atletikës apo dhe gjimnastikës. Ai theksoi se delegacioni shqiptar do të jetë më i kompletuar me sportistë nga taekwondo, pingpongu, tenisi, judo, karateja, noti, harku, qitja dhe çiklizmi. Për sa i përket sportit dimëror, Ylli theksoi zhvillimet e ndërmarra me presidentin e Federatës Shqiptare të Skive, Elvis Toçin, ku Shqipëria tashmë ka një përfaqësues se të denjë me djem dhe vajzat të talentuara. Ylli përmendi organizimin e kampionatit të parë shqiptar të skive në Alpet e Italisë dhe faktin se tani më njihet nga Federata Ndërkombëtare e Skive si organizim që u mundëson sportistëve pikëzim për në lojrat olimpike. Në këtë drejtim, ambasadori Steiner tha se kishte dieni për punën e ndërmarrë në sportet dimërore nga Shqipëria. Ai shpjegoi se sportet dimërore kanë si përmarrje dhe përgatitje të mëdha në Austri, për të cilat u shpreh gatshëm për të ndërmjetësuar lidhje me Komitetin Olimpik Austriak apo kancelari të tjera diplomatike që i promovojnë ato, si për shembull Suedia apo Slovenia. Zoti Ylli tregoi se Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar ka kontakte me Komitetin Olimpik Austriak, madje vlerëson të nevojshme për thellimin e tyre për sa i përket shkëmbimit të përvojave në sportet dimërore. Gjatë takimit u fol edhe për mundësinë e zhvillimit të infrastrukturës, ku zoti Ylli vlerësoi se sporti i skive është një mundësi më shumë edhe për turizmin malor, për të cilin vitet e fundit Shqipëria ka pasur përparime fantastike. Ambasadori Steiner përmendi se aktualisht ekziston një numër i konsiderueshëm sipërmarrësisht austriak, të cilët janë specializuar në zhvillimin e infrastrukturës sportive dimërore.